Projekti për të lidhur Shqipërinë me Kosovën me hekurudh duket se është në fokus të dy qeverive. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, gjatë prezantimit të programit qeverisës për mandatin e ri, e renditi te prioritetet e 4-vjeçarit. Në mandatin e ri do të fillojmë me ndërtimin e linjës hekurudhore Gjakov-Shkodër në kuadër të asaj Prishtinë-Durrës dhe do të projektojmë linjën hekurudhore që lidh Prizrenin e Ferizajin me Gjilanin dhe Bujanovcin. Këto afate duket se përputhen edhe me planet shqiptare. Duke marrë parasysh ritmet aktuale të përgatitjes të dokumentacionit teknik, ndërtimi real mund të nisë brenda 2-3 viteve të ardhshme, pas përfundimit të projektit paraprak dhe procesit të prokurimit ndërkombëtar, ka bërë me dije hekurudha shqiptare pak muaj më parë për televizionin Skan. Aktualisht po punohet për modelin e financimit që pritet të sigurohet përmes një kombinimi instrumentesh, duke përfshirë financime nga donatorë të ndryshëm, si dhe kontribute kombëtare nga Shqipëria dhe Kosova. Hekurudha shqiptare e cilëson këtë model financimi të kombinuar, të aplikuar tashmë me sukses në projekte të tjera hekurudhore. Sipas studimit të fizibilitetit, kostot për këtë segment hekurudhor përllogariten në 1.8 miliard euro. Rreth 1.7 miliard euro janë kosto që nevojiten për ndërtimin, ndërsa pjesa tjetër përllogariten si kosto për leje, shpronësime të tjerë. Lidhja hekurudhore nga Shkodra në Gjakov do ketë 7 stacione në një gjatësi prej 105.8 kilometra. Segmenti do të përmbajë 43 ura dhe 14 tunele, teksa gjatësia totale e tuneleve është 35.3 kilometra. Sipas hekurudha shqiptare, në total projekti pritet të ketë një kozgjatje për rreth 12 vitesh, nga fillimi i projektimit deri në operimin e plot, ndërsa pritshmëritë janë që kjo linjë të ketë një ndikim të ndjeshëm si në transportin e mallrave, ashtu dhe në lëvizjen e pasagjerëve.